Italia po përjeton orë të pazakonta me Severiu që është goditur nga stuhia e fortë dhe jugut që vazhdon të digjet nga flakët. Stuhia ka përfshirë në mesnatë qytetin italian të Milanos, ku për shkak të erës së fortë janë rrëzuar me 10 rapem duke dëmtuar rrugë automjete. Një 16 vjeçar humbi jetën pasi u godit nga një pem. Reshet e shiut kanë shkaktuar përmbytje edhe në shumë provinca. Për shkak të stuhisë, zjarfiksja e Milanos ka marrë me qindra telefonata për qatit të dëmtuara, përmbytje si dhe mjaft pem të rëna. Autobuzet dhe tramvaj përkohësisht dolën jashtë funksionit. Apokalipse përshkruajnë italianës stuhi në rrjetet sociale. Në një pjesë tjetër të shtetit fqinë temperaturat ekstreme kanë aktivizuar vatra të mëdha zjarri, kryesisht në disa ishuj të Sicilisë, duke u favorizuar edhe nga era. Aeroporti ndërkombëtar i Palermos u mbyll gjatë natës për shkak të vatrave të zjarrit, duke shkaktuar anullimin e 8 fluturimeve. Një ditë më parë temperaturat në Palermo arritën në rekord prej 47 gradë Celsius.